Dhe unë do të toja që kemi bërë një pjesë parë shumë të mirë, ku ka funksionuar çdo gjë, edhe qarkullimi i dëndurit topit që e kishim përgatitur, edhe mbajtja në gjysë fushë e kundërshtarit me transicione negative. Ajo që më vjen mirë është fakti që në këtë edicion, ndeshja e fundit që kemi në Vlorë, kërkonim që ta mbyllnim me një fitore dhe arritëm qëllimit. Dhe mbi të gjitha, përveç meritës lojtarëve me eksperiencë, duke filluar që nga Porta, Koliqi, kapiteni i ekipit, Pollozhani, bashkë me të gjithë tjerët, ishin ato që drejtuan shumë mirë. Dhe ajo që ishte e veçantë në këtë ndeshje ishte edhe performanca e lojtarëve të rinj, sepse siç pat, edhe në formacionin bazë, edhe ndrimet i bëm me lojtarë të rinj, që tregon që Vlora ka element gojat mirë, por që me një punë ndoshta edhe më të madhe dhe diferencuar mund të jenë lojtarë që mund të shërbejnë nesër qytetit Vlorës edhe kësaj bluze. Këtë ndeshje të fundit në jo të fundit në kampionat, por të fundit në qytetin tonë, ja dedikoj këtë fitore gjithë tifozëve Blonjat, ato që na kanë mbështetur gjatë gjithë kohës, edhe kur kemi qenë në vështirësi. Dhe e gjithë kjo fitore shkon për ta. Çka kanë ndryshuar sot që të ndrejtuar në bankin apo sot? E mendova që ishte një event, sepse ishte ndeshja e fundit për këtë edicion në Vlorë, edhe ky qytet meriton ndoshta që edhe trajneri i tyre të jetë në të njëjtin nivel. Edhe ndeshjen e parë të sezonit të ri me kostum danist. Presim që të mbarojmë me qetësi edhe ndeshjen e fundit, sepse siç dihet ndeshja e parafundit me Kamzën është e mbyllur dhe pastaj të mendojmë për sezonin e ardhshëm. Duke pas parasysh tre pjesë me Kamzën. A mendoni se keni shanse për Europë? Mund të thoja që sido që të ditë edhe rezultati i ndeshjes sotme, ajo që duhet vlerësuar për këtë ekip është dhe për gjithë klubin, është fakti që çdo arritje që kemi marrë në këtë vit, për te problemeve që kemi patur, ajo që duhet theksuar është që Vlora nuk ka pasur asnjë aleat, dhe kjo është një gjë shumë e mirë, sepse në fund fare ky qytet e meriton që të fitoj atë që prodhon fusha e lojës. Ja më thonë drejtën me kështë mësi finalis, anë në interesonin pikës shumë për vitën ku jemi, sigurisht që të dinim që me gjithë hallën që ka pasur kampionatin e dinim, do kishim një pengesë, nuk si të kishim të esë, që kështë rezultoj, morën një gol dhe më dhëmë në Ratana, që ishte një vetushëm, bëm për pjeke, për fatkesh nuk dha maksimum, si të mos disa letarë, titullarë, të përshim më tepër në drejtim cilësis. Shtu që e humë për një mundësi, shikëm, përshdem, të përfundim të ndeshtet që kam vetur, pasa mund të bëjmë llogari, jemi në Europë. Tash më kemi ndorë në vetëm fatin tuaj për Tiranës. Në të në drejtën e menem për vetën tonë, këpëtë, Tirana ka hujë mundësi sot, po i takon javës me ndojmë për Tirana, që si këndër shtaj e radhës. Kërësor, du javët në fillim, për Laçin janë në vërtet me thonë temi mjaftë të zjarëta, Tirana dhe Durrësi. Një ekip që lufton për që nëruan kategori, Durrësi në luft me ju dhe për të mëtarin për siguruar Europë. Po, sigurisht që kjo është vërtet që thonë ju, po fërshësia ka fillu të që të mos të 4-5 ndeshjet e fundit, në drejtim konkurencës që kemi me, që kemi pasë dhe kemi me Teutën, me Flamurtarën, me Skënderbeu, dhe kjo është realiteti, kështu që ne dhe luftojmë në shpitë tonë, bëjmë maksimumin, sigurisht edhe pasaj për ndeshjen tjetër që është e fundit. Një për një është ndeshja radhës që ka rëndësi. Nëse mund të shkëm në historisë ose në menisë shëka, dhe një ishtë trajneri partizani, mund të rëzoj Tirana nga Vigurija? Sigurisht nuk më vjen mirë jo për Tirana, për për shdo skuadrë kur vjen një moment që ti mund të bëhesh shkaktar, ku them skuadrë mund të bëhesh shkaktar për njëra në tjetërën, por kjo është një fair play, Tirana ka pas mundësit e veta, sigurisht do tjetë një kundështari fort dhe atje, sepse nuk do të rëzohet këllaj, por ne do bëjnë të tyren të tonë. Ndërë, ndërë. Ndërë, ndërë.